Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Njihet si shëruesja më e mirë për stomakun dhe tensionin. Kjo është bima që bën mrekulli. Vlerat shëruese të hudrës të egër janë pothuajse të panjohura, ndonse çdo ekspert i mjekësisë alternative e rekomandon këtë barishte pas një dyshim. Të dhëna tregojnë se hudra e egër është përdorur për shumë vitesh në mjekësim popullore për pastrimin e sistemit tretës, mëlçin dhe gjakut. Bima e hudrës së egër apo lerti rritet në zonat malore, kryesisht në pyje. Kjo bim karakterizohet nga aroma e fortë dhe shija therëse. Hudra e egër është ndër bimët më të preferuara të shefave të kuzhinës. Bima e famshme mblidhet nga marsi në maj. Vlerat shëruese të hudrës së egër. Hudra e egër është e pasur me minerale dhe vitamin C. Rjedhimisht ajo ofron zgjidhje ndaj disa problemeve shëndetësore. Gjethet përmbajnë më shumë vitamin C se zhardhoku, ndaj njerëzit përdorin më shumë gjethet e pasura me këtë vitamin. Hudra e egër kundër kolesterolit dhe tensionit të gjakut. Këshillohet konsumi i gjetheve të njoma për shkak të pranisë së madhe të mineraleve të dobishme. Kundër inflamacionit dhe infeksioneve, konsumi i hudrës së egër të freskët ndihmon kundër paraziteve intestinal, por edhe kundër bronshitit, sepse pastron rrugët e frymarrjes dhe zbeh kollën. Kundër ulçërës në stomak dhe gastritit, hudra e egër rekomandohet për njerëzit që vuajnë nga ulçëra në stomak. Ajo ka tendencën të qetësoj stomakun dhe të ulë dhimbjet. I bën mirë zemrës. Kjo bim ka aftësinë të përhapet në enët e gjakut, duke i bërë ato më elastike, rrjedhimisht duke ndihmuar zemrën. Hudra e egër parandalon atakun në zemër. Ajo e forcon këtë organ të rëndësishëm dhe rigjalloron muskujt. Pastron organizmin. Vetit shëruese të hudrës së egër janë efikase për pastrimin e organizmit nga toksinat. Hudra e egër pastron mëlçin, veshkat, zorrët dhe tëmthin. Gjithashtu hudra e egër lufton infeksionet urinare, shmangazra dhe fryrjet, përmirëson tretjen. Ajo parandalon osteoporozën dhe është ideale kundër reumatizmës dhe artritit. Hudra e egër është përdorur prej shekuish në mjekësim popullore për pastrimin e sistemit tretës, mëlçisë dhe gjakut. Kjo bim është e pasur me minerale dhe vitamin C dhe rrjedhimisht ofron zgjidhje ndaj disa problemeve shëndetësore. Gjethet përmbajnë më shumë vitamin C se zhardhoku, ndaj njerëzit përdorin më shumë gjethet e pasura me këtë bim. Hudra e egër është një ilaç shumë i mirë kundër kolesterolit dhe tensionit të gjakut dhe këshillohet konsumi i gjetheve të njoma për shkak të pranisë së madhe të mineraleve të dobishme. Por kjo bim mund të përdoret edhe kundër inflamacionit dhe infeksioneve, veçanërisht kur konsumohet e freskët, sepse në këtë mënyrë ajo pastron rrugët e frymarrjes dhe zbeh kollën. Kjo bim një ngjyrshe, për nga shërueshmëria mund të krahasohet me hudrën, me të cilën ndajnë po të njëjtën aromë dhe shije. Ndryshe e quajnë edhe pastrues i gjakut. Si e freskët ajo mund të shtohet në sallatë, mirë po ne ju sugjerojmë që prej saj të përgatisni një salcë. Ju duhen dy hudra të egra, 100 ml vaj ulliri, një lugë erza, piper të bluar të freskët, 50-75 g lloj të djathit të imtësuar dhe krip. Përgatitja, pastroni dhe coptoni hudrën e egër në një tepsi pa yndyrë, fërkoni erëzat, hudrën e egër, vajnë, djathin, imftësoni në blender dhe hidhni kripën. Salcën mund ta shërbeni në makarona ose në patate. Hudra është një prej produkteve më të pasura me vitamin, karbohidrate dhe vitamin C.
Hudra e thatë përmban rreth 58% insulin. 1 kg hudhër jep 1300 kalori. Ajo është e pasur në kripra të kalciumit, jodit dhe sulfurit. Gjithashtu përdorimi i hudhrës ka vlera të pakrahasueshme në uljen e kolesterinës në gjak. Një tjetër studim ka treguar se njerëzit të cilët han hudhër çdo ditë mund të jetojnë më gjatë. Studimi është bërë nga dietologët holandezë dhe tregojnë se këta njerëz mund të jetojnë 6 vjet më shumë se të tjerët që nuk e konsumojnë këtë produkt. Vlerat e hudhrës gjenden si në përdorimin e saj të njom, ashtu edhe të thatë. Efektet e saj janë të mrekullueshme, veç se duhet patur një kujdes i jashtëzakonshëm. Përdorimi i saj në mënyrë të gabuar dëmton rënd shëndetin e personit të sëmur. Vetitë e saj kuruese janë edhe më praktike, duke pasur parasysh se kjo bim rritë gjerësisht dhe gjendet letë. Ata që vuajnë nga hipertensioni do t'ju mjaftoj të hanë një thelë pudre dhe shumë shpejt do t'a ndjenjë veten sërish më mirë. Por nuk rekomandohet që hudra të përdoret nga njerëzit që e kanë tensionin të ulët, pasi do të keqësonin shëndetin e tyre. Ajo ndihmon edhe në qarkullimin në mënyrë të rregullt të gjakut. Mjekët rekomandojnë 2 thelpinj hudhre në ditë. Efekte pozitive ka dhënë përdorimi i hudhrës edhe në parandalimin e kancerit në stomak dhe në zorrën e trash. Kanceri është në zorrën e trash është i përhapur tek meshkujt dhe është vërtetuar se ata që kanë përdorur hudhra kanë pasur më pak mundësi për të prekur nga sëmundja. Këshillohet që çdo ditë të hahen 3 deri në 10 thelpinj hudhër. Për shkak të vetive të saj dezinfektuese, hudhra ka dhënë rezultate të shkëlqyera tek të sëmurit që vuajnë nga dhimbja e veshëve. Për këtë njerëz rekomandohen disa pika nga lëngu i hudhrës në momentin e dhimbjes. Shumë shpejt ky lëng jep efekte të menjëhershme në qetësimin e veshit. Po kështu rezultate mjaft të mira ka dhënë në shërimin e gripit, kur ai është i shoqëruar me bllokim të hundëve apo dhimbje të grykëve. Një studim i kryer nga studiues amerikan provoi se përbërësit e hudhrës mund të mbysnin 14 lloje të ndryshme bakteresh dhe mund t'i shkatërrojnë ato. Shumë e dobishme është hudhra edhe për të sëmurët që vuajnë nga astma dhe kolla. Përdorimi i saj ose lëngu që përftohet gjatë shtypjes lehtëson rrugët e frymarrjes dhe qetëson të sëmurin. Në luftën e dytë botërore, lëngu i hudhrës ka ndihmuar në mjekimin e plagëve të rënda të marra gjatë luftimit. Edhe sot ajo vazhdon të jap efekte të shkëlqyera në shërimin sa më shpejt të plagëve, duke zëvendësuar kështu edhe antibiotikët. Mjekësia moderne ka njohur aftësinë që me anë të hudhrës dhe kurave që e kanë në përbërje, të shërojnë sëmundje të ndryshme, siç janë arterioskleroza, tensioni i lartë i gjakut dhe çrregullimet e qarkullimit të gjakut, problemet e zemrës e të tjerë. Zbutini këmbët në një legen me ujë të ngrohtë, ajsa të durojnë këmbët, dhe pastaj fshini dhe pastroni ato, dhe në vendi ku keni kallo, vendosni një fetë limoni. Mbi të vendosni 2 deri në 3 thelpinj hudhre të shtypur dhe kriptohol gjelle, nga darka deri në mëngjes për 10 net rresht. Vlerat e hudhrës gjenden si në përdorimin e saj të njom, ashtu edhe kur ajo përdoret e thatë. Kjo recetë do të shërbejë për pastrimin e kallove. Të sëmurët që vuajnë nga tensioni i ulët nuk duhet të hanë hudhër. Këshillohet përdorimi i 3 deri në 10 thelpinj hudhër në ditë kundër sëmundjeve. Gjatë pirjes së lëngut të hudhrës ose ngrënjes së saj, lani mirë gojën. Këshillohet ngrënia e hudhrës për të fituar imunitetin e organizmit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen
edhe shokët tuaj. Faleminderit.